Është e vërtetë që këtë radhë unë mora përsipër dhe pjesën e kuratorit dhe kuptohet që është një përgjegjësi dhe më e madhe, duke qenë edhe djali dhe gjithmonë është ajo dëshira për ta prezantuar autorin, në këtë rast babain tim, sa më mirë dhe sa më dënjësisht me veprën e tij. Pavarësisht që ky autor i ka kaluar ato sprovat e nivelit i artistik. Megjithatë, edhe kjo ekspozitë ne e trajtuam me shumë përgjegjësi për të sjellë para publikut një pjesë të rëndësishme dhe të pa ekspozuar, pothuajse tërësisht e pa ekspozuar, pasi lidhet me një pjesë të aktivitetit artistik të piktorëve veçanërisht, po dhe të skulptorëve, që nuk është ekspozuar shumë në Shqipëri. Dhe është unë e kam patur dhe e kam shprehur dhe në ambiente më të gjëra që ne duhet ta trajtojmë dhe ta zbulojmë këtë pjesë. Një pjesë. Çfarë më bën të mendoj kjo? Kjo më çon në të tjera mendime, që ka të tjera të pazbuluara. Jam gabim? Jo, ju thash që edhe kjo autor ka, siç janë në këtë rast në këtë ekspozitë këto vepra të pa ekspozuar më parë, ka dhe të tjera, ka sepse edhe në këtë ambient kaq mund të ekspozoheshin, edhe unë gjej rastin që të falenderoj bile edhe organizatorët që bën të mundur vërtet, e meritojnë një falënderim bashkia, galeria e Tiranës që vërtet kanë bërë një mbështetje të plotë të kësaj ekspozite, aq më shumë që përkoi dhe me festën e 7 Marsit ku autori është një nga themeluesit e shkollës lartë të arteve figurative dhe patjetër që ne për fat keq këto element jetës ti, morën vesh bas dekes ti, aji me atë modestin që kishte, nuk e tha në njerë që ishte aji një nga themeluesit e Akademisë Arteve, por... Ndodh diçka, ne themi që veprat jetësohen, por unë do thëja dhe diçka tjetër, ne arrim të njohim njerëzit edhe në përmjet punimeve të tyre. Do të bëj një pytje që ndoshta do t'ingullet dhe dikund naive, ke zbuluar një anë tjetër të babait që ndoshta nuk e kishe zbuluar në kohën kur ai ishte gjallë. E vërtetë është që ne zbuluam duke qenë se ai ndroi jetën në 1988 në 13 qershor pikërisht. Por kur e humb njeriu e dashur, atëherë kupton se sa e madhe shumbja. Kjo ndodhi dhe me ne, me mua, me vllain tim. Dhe të dy bashkë filluam të administrojmë çfarë na kishte lënë ai dhe pam që ishin gjëra tjera që ne nuk edhe nuk i kishim parë. Për arsye se ishin të mbështjellë aty në një vend në studion e ditë punës që i shikonte ai, ne edhe për shkak të moshës të periudhës rinis, nuk kishim në një... Shikonim e ndihnim për ditë aktivitetin e tia, por jo të shikonim se çfarë ndodhi në brëndësi të studios në ato tufat e mbështjellëve të kartonave, të letrave, po dhe të kanavacave. Dhe zbuluam shumë gjëra. Aty zbuluam edhe ato vizatimet nudo të periudhës akademisë. Aty zbuluam edhe këto vepra me që tregojnë tërheqjen e tij të fortë drejt artit modern, që është evidente se këtu autor, piktor, skulptor flasin me vepra, nuk flasin me gjëra tjera. Kështu që çdo artdashës, çdo studius arti, çdo kritik arti e bën analizën se çka ka ndodhur me këtë autor. Kështu që edhe ne gjetëm një pjesë tjetër. Dhe ajo modestia e tij ishte një çike tepruar për ne tani që gjykojmë me veprën e tij. Më rëfeve diçka për para se të nisnim bashkëbisedimin tonë, nuk e quaj një intervist, e quaj bashkëbisedim dhe e vlerësoj shumë që sot ndollem për para njërët për djemve të një artisti kaq enorm. Po më tregoje për këtë pikturën, është në fakt një letër në cilin është përdoru edhe lapsi, është përdoru një teknik dhe i dikund një përzjerje, një kompozim. Një mikse përzjerje, dhe gjyrat e vajtë, bizotrojnë, po karboni, pra i ka bërë një eksperiment në këtë rast, kjo është e vitit 1960, lidhet me një pikturë ndoshta që ka një, le të themi, mënyrë kompozicionale të përafërt, që është gratë e kurveleshit që jetën nga shkëmbi, por prapë se prapë kjo është një gjë tjetër dhe për
E çuditshme ka qenë kjo që ne shikonim vetëm krahun tjetër, si është pikturë, po edhe nga, domethënë nga ana tjetër e letrës. Dhe në momentin që ndruam kornizën, pam që ishte ky abstraksioni dhe kuptohet që mori vlera të reja krimtaria e tij, pra se edhe guximi i madh të bësh gjithë këtë abstraksion në ato kushtet e asaj periudhe që ishte totalisht e ndaluar. Dhe e rëndësishme është që ajo e ruajti, e ka ruajtur. Se... Po sa e vështirisht edhe për ju, Pandi, sa e vështirisht e për ju që t'i ruani, sepse supozohet që ju ruani me fanatizm një letër, do më thëmë skicime, lakës, tjetër ambi letër. Si i keni ruajtur ndër vite këto? Ato në janë bërë si fëmijë, tani, këto, për kujdesi janë dhe këtyre. Veprat e artit janë si fëmijë, si njerëzit. Duhet të ushtrosh kujdes me temperaturat. Jemi përpikur që të kujdesemi në mënyrë tepër të kujdesshme, të rigoroze, të bëjmë restaurime të shumë veprave pikërisht për t'i ruajtur dhe për të dhënë një mesazh vendit tonë që edhe ky vend ka figura të cilat personalitete që e nderojnë kulturën, artin shqiptar. Dhe modeli dhe jemi edhe dhe në vërtet jemi e ndjejmë veten shumë mirë bashkë me vllain tim që kemi dhe një shëmbull se si duhen trajtuar veprat e artit dhe për fatë mirë nuk jemi më vetëm, jemi shumë të një që respektojmë veprat e prindërve dhe përpiqemi. Ne nuk mund të ngrejmë vlerat e prindërve tanët, se nuk kemi atë fuqi, atë veprat, vlera e veprave të prindërve bëhen nga struktura tjera, nga studiusit, nga kritika, ekspozimet brenda dhe jashtë vendit, pra janë shumë, është shumë i gjatë procesi i menaxhimit dhe i rivlerësimit të një artisti. Pandi të tërfej diçka me sinqeritet. Përpara se të vija në këtë ekspozitë, sigurisht sikurse e bën çdo gazetar që dëshiron të jetë i mirë informuar dhe aq më tepër kur flitet për një emër kaq të madh. Mendova që të marrë disa informacione, t'i hedhë një sy pikturave, të babajt tëndë. Por këtu kur erdha, unë në bëtha soba, sepse gjeta një artist shumë dimensional. Që do të thotë? Për pos pjesës dhe pikturave për luftën, apo për herojnët, sepse në këto lloj mënyre ne mësojmë dhe historinë e Shqipërisë. Unë gjeta një piktor që ka qenë shumë i lidhur me detin, me natyrën, me portretin e gruas, por edhe me Kosovën. Ndaj, njoha atë dimension të shpirtit të artistit që te kalon vetëm një figurë, e gjitha të atashuar dhe të shpërndar në loje të ndryshme, në kuadro të ndryshme. Këtë ndjeva, si gazetare dhe si individ. E vërtet, edhe këto u përpoqëm që të prezentojmë në këtë ekspozitë, pikërisht të aspektet shumëta të aktiviteti artistik. Ai u përpoqë që të kapë të gjithë aspektet e jetës. Po e fillojmë me pjesën e Kosovës, e Kosova ishte një qik shumë largë në atë kohë, po fati i mirë i piktorit ishte që a i shkojnë Kosovë të rejë, në vitin 1978 dhe në 1981, ku hapën dhe ekspozitë të përbashkët me piktorin e merituar Kujtim Buza, që u hapë në Prishtinë, Prizren dhe Ferizaj, që pati shumë sukses ekspozitë. Por ai lidhjet me Kosovën ka pas shumë të vjetra. Mendoni që diploma e tij në Shën Peterburg është bajramsuar në shtëpinë e Tragobisë, që është nga Gjakova. Ai u frymëzua nga elegjia Fanolit dhe bëri kompozimin i cili pati suksesin e vetë dhe u vlerësua shkëlqyeshëm, odhlishëm në Shën Peterburg. Ashtu si gjithë studimet e tij në atë akademi. Vajtja në Kosovë në 1978 e shtoi më tepër lidhjen e tij, sidomos me artistët e Kosovës, si pati një lidhje të jashtëzakonshme. Ata sa herë që vinin në Tiranë, vizitonin shtëpinë dhe studion e piktorit, ashtu një kishin një marrëdhënie shumë të sinqert, shumë të pastër dhe një bën një vlerësim të jashtëzakonshëm për autorin Guri Madhi. Kështu që ai e kishte në zemër pjesën e Kosovës për arsye nga më të ndryshmet,
ai di më mirë, i ka ditur më mirë këto gjëra, po me sa edhe kuptojmë nga vepra e tij dhe nga dashuria që ai shprehte edhe me ne për pritjen që ishte bërë në Kosovë, për marrëdhëniet e mira që kishte me, sidomos me njerëzit e artit dhe të kulturës, po dhe me njerëz thjesht atje që vërtet e kishin pritur në mënyrë të jashtëzakonshme atje. Dhe kështu që bën një sasi të madhe veprash, bashkë me, siç e përmenda, me piktorin Kujtim Buza dhe trajtuan eroj të Kosovës që, si të këtu dhe thuash, i lanë gjurmë duke i përkthyer në vepra arti jetën e këtyre erojve, historinë e kontributit të tyre për Shqipërinë dhe për Kosovën, me Idris Efendin, Suleiman Vokshin, Isa Buletinin, Shote Galicën e të tjerë, Dhe kemi, në faktikisht, kemi disa skicime shumë të bukura në salon e bardhë, disa skicime të Shote Galicës dhe të aty buri tipik shqiptar me plis. Shumë nga ato vizatë janë bërë direkt në Kosovë aty, edhe piktura i ka bërë dhe shpinë e lirjes Prizrenit, e ka bërë direkt atje, dhe e kemi atë që është, ndoshta, ka dhe piktura tjera, por kjo autore ka bërë direkt atje në vënd, pra direkt nga natyra, që ishte shpia originale e paprishur e lidhjes Prizrenit. Ju pyetët dhe për pjesët e tjera, aji, si shikohet, ka shkuar në Minjera për shkak të punës tija, ka shkuar në plash për shkak edhe për pushimet që bënde, por që i shfrytëzon të këto për të bërë skica, për të bërë pejsaje, dhe janë shumë të pejsaje që ka, bilete ka dhe kompozime nga plajë, si që është qiftin plajë, është një kompozimi një orë, i veçantë, si shtonë studiusi dhe kritika, po ka shumë vepra, qovë nga plajë i Durësit, apo qovë nga jugu, nga Imara, apo mëtej, për fatë mirë nga Saranda, për fatë mirë ka shkuar ndëj dhe i ka parë vetë. Ne kemi edhe skicat e këtyre pejsazheve për disa prej tyre. Unë shpresoj shumë, unë pa diskutim dashuria e madhe për liçerin. Kishte Pogradecin, kishte ndoshta edhe për shkak të afërsisë me qytetin e Korçës, këtë do të themi. Edhe prej shumë miqve që kishte në Pogradec edhe e kishte me shumë dashuri Pogradecin. Ndoshta edhe një çik trashëgim nga mësuesi i tij që ajo e kujtonte shpesh nga piktori i popullit Vangjush Mia, të cilin e kishte profesorin e parë. Sa emrat më dhenjë që po përmendim në këtë intervistë, Fandi, janë emra që vetëm kur i dëgjojmë që përmenden, kemi një lloj respekti, kemi një lloj vlerësimi shpirtëror, i detyrohemi shumë. I detyrohemi ndoshta dhe më shumë se sa qindra ekspozita, të cilat mund t'i hapim apo mund t'i paraqesim në ndër të tyre. Dhe unë jam një fanatike e madhe artistëve tan, që kanë bërë histori me pikturat e tyre. Ja, kanë kontribut shumë të madhe, me thënë drejtë, edhe Vangjush Mia për shembull, është një nga personalitetet e pikturës, ka plotësuar një mbushëllëk të madh në pikturën shqiptare. E vërtet, po. Tani t'i themi gjëra dhe siç janë, historia jone e artit ka ato pozitivitet, po ka dhe gjëra që janë bërë qikë si me vënez. Vangjush Mia është një nga ta që plotësoj boshlëgje që kishtë në artin shqiptar dhe daj kontribut i arzakonsh përvesh se si që kam gjuar nga babaj ka qenë një personaj shumë pozitiv, shumë dashamirës, kam bështetur shumë artistët e rinjë, me vlera shumë të më dha njërzore, përveç si piktore që dhjetë se qëfar nivelli të lartë arritë. Të një, unë duhet të shëndroj pak tu, duhet të ngacmoj pak. Pandi i byri i ganiot si piktore, sigurisht që do zhvishemi pak nga i petë kujtë e qënit kuratori një ekspozita. Në kujtimet e tua, si vjen babaj? Sepse të gjithë kemi një kujtim lidur me dikëndin, dikun, në një moment, në një pjesë tjetës, por për Pandin, si kam bedur? Ne që kemi patur prindrit artist, kemi të mirat që dhe të duam të jarojmë prindrit, nuk jarojmë do të. Ne jetojmë për dit me veprën e babajt, dhe kur jeton me veprën, jeton edhe me autorin, pa tjetër. Pa tjetër që ne kemi i keti nga jeta ka qene papritur. Keni malë.
kemi patjetër, kemi flasim atë, domethënë ne për ditë flasim atë me veprën e tij. Shpesh edhe i bëjm ndonjë kritik të vogël që po këtë pse s'e bër edhe një çik më tepër ose këtë po sa mirë që e ruajtë, siç ndodhi në rastin e këtyre veprave që për fat mirë ai ka ruajtur dhe ka ndonjë piktur pandi në këto tre salla ku qëndrojnë të ekspozuara, ku ke qenë pranishëm gjatë kohës që pikturonte? Apo në pjesën më të madhe? Unë kam qenë pranishëm në 30 vitet e fundit të aktivitetit të tia. Kështu që po s'po quaj 30, po them 25. Më ke qenë pranishëm të këtë gjitha? Po, edhe kam pozuar. Kam pozuar, se shumë në sidomos në kompozimet realiste, betejat e kështu, këta piktorët ka nevoj për pozua për të marrë modelin, për të marrë modelin, modelin e natyre që të shikoj si është dora, si ri, si mbahet arma ose kjo, sidomos kur bëj fjalë për pikturat me temë historike ose me betejë që si është betejë me Zhgoranët apo Moshetaja që kishte nevojë për njerëz që ta tirinin, ti pozonin dhe ai vizatonte dhe më pas i kalonte në karbonet dhe nga karbonet kalonin kanavacë. Kjo ishte një mënyrë, një procedurë punimi që ata e kishin nga shkolla, nga akademia. Dhe prandaj në Shqipëri shumë piktorë që kanë studiuar në këto vende, po edhe që sepse këta u kthyen në Shqipëri dhe sonë këtë lloj procedure të realizimit të një vepre arti dhe ka shumë në Shqipëri karbona dhe vizatime që përkasin veprave që janë bërë. Dhe që unë mendoj që kanë vlera shumë të mëdha. Bukur, sepse në rastin se dhe studiojmë pikturën, kemi një ndryshim të stilit me kalimin e viteve. Për dikon mund të duket brenda traditës, në një pikturë tradicionale, por shohim një tentacion, le të themi, që shkon drejt modernizmit. Ai e donte pikturën moderne. Patjetër. Dhe vitet e fundit, çuditërisht, erdhi me një abstraksion. Erdhi me pikturë më abstrakte. Tani, guri madhi, me sa duket e ka pas në zemër arti modern, për shkak edhe të pjesës e jetës që ishte në akademi dhe aty në Shënë Peterburg, edhe në Moskë, pati mundësin të shikon të kryeveprat të artit botror, të të gjitha llojeve të stileve. Në ato vite ku shumë shqiptarë nuk ishin, sigurisht. Po dhe më vonë, edhe më vonë, dhe më vonë, a i ishte i ushqyer në pikpamje të njojës së artit botëror, të tendencave që ishin dhe që vazhdonin. Për fatë mirë edhe në basë artit, kohës në Shqipëri që çdo gjë ishte ndaluar, a i pati mundësin që të shikonte dhe çfarë ndodhte në botë në përmjet revistave që vini në shpi nga i vllai i tij. Raqi, cili kishte mundësin që ti merte, kuptohet, në bibliotekën, ku a i punonte dhe i këthente dhe mbrapë, shkuptohet, po atëherë për herë parë unë kam pa Picasso-n, për shumë, që veprat Picasso-s. Dhe edhe i vetë, duke të realizuar shumë vepra realiste në për ekspozita, kompozime të mëdha, erdhi një moment që unë dje pak i lodhur nga këto tematika dhe tha, tani unë do punoj për vete. Dhe kështu e quajte, unë do punoj për vete. Dhe i përket periudës nga vitit 1982 deri 88, në vitin 1987 a i bëri një ekspozit personale, u bënd Pallatin e Kulturës me shumë peripecira pikërish për këta arsye, sepse komisionet vlerësuan që ato piktura nuk ishin të realizmi socialist dhe këshin drejtë, se ishin të realizmi socialist, se ja ku i kemi sot, që s'kan lirin. Ishin më moderne nga gjithu e përkohë. Pa tjetë, ishin ekspresionizm, ishin pjesë që aji vetë e kishte të brëndshme, u bë dekorativ, ishte tjetër, o që dorë nga olësia, aju edhe fillimet e vetë ashtu ka qenë, po tani u bë edhe më dekorativ, edhe u bë dhe fovist me ngjyrat të ndezurat, të egra le t'i quajmë. Edhe kuptohet që një nga shumë parapëlqimeve që ka pas për artistë botëror ishte edhe Matisi, Henri Matisi, kështu që ai duke pas ato pëlqimet edhe i transferoi në pikturat e veta, po kuptohet që ai ka bërë atë vetë në vetë gjithmonë, se
Si çdo artist ka ato influencimet nga autor tjerë, por ama bën veten e vet. Kështu që në fund ai u rikthy tek dashuritë e tij të para. Edhe te dëshirat që kishte dhe ai fakti shumë kuptim plot është që për fat keq ai vdiq papritur se ndoshta do kishte bërë gjëra të tjera. Dhe bëri atë pikturën e fundit abstrakte që ne e quajtëm shqetësimi piktorit, ja vëmë atë emër atëherë se na duket sikur ai shpretë me atë abstrakcion, gjendjen e tij të vështirë që pati një smundje të shpejtë që e pa parashikuar. Ne nisëm të bashkëbisedim. Unë të tregova arsyem se qëndruam në këtë sallë. Ku më bukur se sa pranë Tavalocës. Tavalocën e ka sill nga akademia. Do më kanë sill nga i pari që ka hedhur gurin e themelimit dhe ne sot kemi një akademi artash. Në ato kohë institut i arteve apo jo? Që nga koha, domethënë ka sill nga Rusia këtë Tavalocën. Edhe kjo është çikëron. Nuk po pyet sa e vjetër është. Kur është kjo është mund të jetë vitit 55, 1955-s. Siç e shikoni, ka vënë i ka pikturuar vetë të gjitha. Dhe e vendosi në mur, pastaj mori një tavolocë më të vogël që punonte që e kemi edhe atë patjetër. Po këtë është, kjo është vepër arti, është tamam siç e ka lënë ai, siç e trajtoi ai tavolocën, se tavoloca është objekti kryesor, mjeti kryesor i punës krahas bojrave, po bojrat vetë nuk mund të bëhen pa të përzierja të gjithçka, frymëzimi, çdo gjë është e shprehur në atë tavolocë.